se të gjeta në kuzhinë. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Kjo hapësira e gabtimit është më... Histori më vete. Histori më vete. Për sa e sa kohësh, për sa e sa recetash, gjithmonë duhet të jemi falenderues ndaj anvisave tona që na ndjekin me shumë besnikëri, din çdo detaj të recetave tona, recetat që gatuhen, risillen edhe padyshim janë bërë pjesë e tryezave tona. Pa ne kështu i kemi gjetur dhe kështu do t'i lëmë. Patjetër. Të mendosh të bësh një përllogaritje, të gjithë kemi atë dilemën apo jo, se çfarë gatuajmë sot, po çfarë do bëjmë për drekë, çfarë do bëjmë për darkë, të mundohemi të jemi të ekuilibruar në menun dhe regjimin tonë ushqimor, dhe mbyllet ajo java pastaj duke filluar me riciklimin. Edhe riciklimi është një formë shumë e mirë për të ruajtur mos hedhur edhe gatuar në tryez. Po ndonjëherë do t'ja bëjmë qefin vete, se po shoh që pas kemi akullore për të përgatitur tani. Ndonjë kek kështu vërdallë edhe që shoqërohet me akulloren, edhe për ta shoqëruar me zvakteve ndonjë kafe, ndonjë lëng frutash. Me çfarë do i zemra, unë përgatis këto, pastaj ti e mendon vetë se me çfarë do jetë më pas. Tani nisim me kekun apo me akulloren? Me akulloren. Ndrejmë pozicionet. Me akulloren. Shkojmë. Çfarë na duhet dhe me çfarë shije? Vetëm me dy përbërës. Vetëm me dy përbërës, vërtet që ka panën, po të ëmbël sikurse ka dhe qumshin e kondensuar. Po. Direkt vë në punë. Pana që më shkondensuar, një akullore e shpejtë, do ta vendosim në atë në një vaskesh. Vetëm që duhet të jenë të ftohta, duhet të jenë shumë të ftohta. Kur unë i kam vendosur në fillim fare, në ngrirje, sa të marrë atë ftohtësinë, që unë ta vë përpara punën dhe më pas në pjesën e sipërme për të mirëmbajtur ftohjen. Për të qenë ashtu e freskët. Në fillim. Ja, një sekondë, ai çfarë? Këtu Po janë në masa të barabarta të dyja, po edhe pana edhe shumë shi kondensuar. Pana tani do të shpërbëhet duke ngurtësuar, pra nga gjendja e saj e lëngët në gjendje të ngurtë. Do t'japim një konsistencë të tillë. Kur është e ftohtë, pana që është për mbërësira punohet. Nëse është në gjendje normale, pra nuk do ketë atë volumin. Qartë. Shiko, fillon dhe transformohet. Ta shtojmë edhe qumshtin. Gjithë masën, si që kemë. Ja shtuam edhe ëmbëlsirën tani. Sigurisht to që mbetet në fund, se ishin duke parë të gjithë. Tu po e lëmë një. Nuk lahet direkt, vetëm ai lloj tasi nuk lahet, që ka mbetur i qumshi. Dikur, filxhani kafes, pjata me vezën e rrahur dy, asnjëherë nuk shkonin. Nuk shkonin direkt në lavamar. Po, mos bëni sikur të gjithë e keni bërë, të gjithë e kemi bërë këtë gjë. Të gjithë e bërë. Dhumin e kafes. Pastaj vonë e mësuam që ishte edhe... Kurse të qunat? Si skrap për fytyrë. Kurse të qunat përfundonin bishtat e cigaret. Të pak në brezin tim plasë. Ani s'ka nevojë se ka format tjera më të avancuara. Pra, shiko si... U këthyre, po të thuajse në një shkum. Akullore me dy përbërës, pra me qumësh kondensuar dhe pana për ëmbëlsira. Rihet mirë. Derisa të krijohet një masë e ngurtë si marenga. Pra masa është tamam si marenga, kur ne
rahim të bardhat e vezëve. Shumë mirë. Edhe pse nuk ka prani vezësh, ngjan tamam si ajo marenga, megjithatë kjo trajt do të transferohet më pas në ngrirje, do të ngri në një enë të tillë, keku, ose në enë të çfarëdoshme që ju keni mundësi dhe keni praktik për ta konsumuar. Ne kemi zgjedhur këtë enën këtu. Është hera e parë që nuk them furrën në para ngroje, sepse nuk mund të themi dot frigoriferin dihet në ngrirje në të freskët. Është njëjta gjendje. Atëherë e marr. Ja të ndihmoj nga ana tjetër. Vëre këtu që është e marr dhe e shtoj. Këtu. Tani, kush ka neps? Edhe në këtë gjendje kështu siç është, konsumohet. Por, është më mirë kur ftohet. Zupat. Në çfarë? Ky është kremi i zupave. Përveç atë një miell misri, ka lë pak apo jo? Lër dhe këtu një çik se miell. Kemi 2 shkëputje, kështu që mund t'i testojmë shije, para degustim quhet, në sipërfaqe pastaj mund t'i shtojmë çfarë të duam, ndonjë frut të thatë, apo do të njoma. Shkon me recel, pra shkon vetëm me recel ose me çokoladë. Por, nga që unë kam kekun, prandaj nuk u përpoqja që të bëja për shembull një recel. Si ne ecim sipas kushteve dhe recetave që kemi këtu në kuzhinën tonë. Juve në shtëpi, nëse s'do bëni kekun për shembull, kur të bëni këta akullore, mund të përdorni disa copza çokolate apo recel për ta shoqëruar dhe shijuar këtë akullore të shpejtë vetëm me 2 përbërës, me pana gatimi ëmbëlsire dhe me qumësht kondensuar. E di që s'po të rrihet, po provohen çik për të ëmblën tani se. Aman se plasa, aman. Moj. Është mirë ëmbël. Të vel apo merr shpirtin në vend, s'ka asgjë tjetër. Janë hallë kuzhine këto tani për ne që jemi këtu. O zot çfarë shije që të lë. Largojmë dhe nivelojmë mirë për ta ngrirë. E vendosim në ja e tillë kështu. Çfarë? Tepron, kështu, nivelojmë. Po. E dini ju shumë më mirë. Ka këtu për gjithë javën. Nga pak, se dihet që është. A të kthejmë rap shumë, hajde. 2 përbërës dhe janë të rëndë, distesi. Tani ka njerëz që dhe nuk e kanë problem këtë pjesë, ose që s'mbajnë dietë, ose që s'kujdesen, po që ja vlen ndonjëherë ta shkelim me këto të ëmblat kështu. Ja vlen, super ja vlen. Kështu siç është, po e lëmë edhe pak, ta shijojmë, ta shohim se po fut në ngrirje, pastaj pas dite ose nesër e shikojmë. Mos i torturoj njerëzit që janë rreth. Nuk i torturoj fare. Deri tani torturova mirë. Është ngurtësuar. Është ngurtësuar. Të bëjmë dhe një proçkë tjetër, ta përmbys apo s'ka shanse të bjerë kjo. Pam tash ti. Kjo është pam tjetër. Jo, se është mirë, ka ngrirë mirë. Ua, dalë më Niki, dalë më Niki. Qëndrojnë në bashkë të dyja. Kam thënë që ti do më vdesësh mua. Ti do më vdesësh mua, kam thënë. Çfarë po kërkon tani? Ama, më bëj çik po ja. Ke atë aty që ne ke. Ne ta vendosim tek një kup. Am ke thënë që më ke xhanë, pra kjo është. Të kam shumë, po kjo s'bie nga luga. Do të marr edhe një lugë tjetër që ta rrëzoj pak. Me një lugë të voçkël. Urdhëro. Edhe gjella. Ajde, tani nga një lugë secili. Edhe dhe pjata.